Jo burr. Ra Peronzola. Hidh mi qik flokët se do zbres. Ta vash të puzin. Shtrije, shtrije. Shtrije dhe një qik. Ha, se erdi buri, ha, zbrit. Ha, ke më lesh. Ja dhe pak. Po e kam lidh me këtë të poshtmin. Shkulle dreqin, ha. Arita. Ha, ru, ru, se që ka rritu. Ta me qik. Mori dorash këna je. E o Gjuna, ka me qik si këndrojnë, eh? Si gangster, eh? Shë, hop, do rëtullojmë, ka me qik. Ka me, Kape, kape, jo, avash, avash, futu avash, avash të thashere, avash, ashtu. Ec, e, hop, hop, baje, baje, hop, ajde kape më që, ajde të drejqë, hop, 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 e iku gjipi e la. Ajde, anë zjerës aty të një e. Pare, iku që dhaj gjipi, vri, Ere ti, olu matë, të thash mbaje, që am qesh, po. E futa, e futa. U qetha, me qethi? O grua, më se lëshon baj rotën. Baj moj rotën, moj, mo. Po ik, Ajde, a kapësh aty ku vajte. E se kemi rotë jetën. Ke ngrenë ty, më matës, ke ngrenë. Oh, me thiri manjola të ikin nga shpia të bëjnë amit. Po kë ku e parkoj kë? E, e ndezë më gjari për quna, do t'a djegin fare, so do bëjnë parti, do mblit po kjurë. Po ty e këtu e derdhe, Mos ma drejto mua shkopin ty. Ishe reqë aty. Ishe se t*** Ishe reqë, ishe reqë se të griva. Po k*** ta theva në kokat e. Ikëre! E të s***a, o që vjeha, o Po ti e ka këtu me ti, u do po mëzit e gjumi. Ajde rush. Ajde blini rush. Raki rush. Me sa ke rushin, o qaqi? O gani, Na kap edhe këto vlajsh edhe kjo ngelli. Manjola, hajde da një të mësoj një stil gjagji këtu. Kave qik, da lidhim të litarin këtu të si pjenat, pas ta i ka radhën brekët, në regull kur te mun. Zjarë! Po ku vete, për no mazi! Ndale, ndale kamionin, no! Kape qik, ndale, holi mas! Po kjo e? Po quna, do një pak shlak more. Ja da bëj gjagji titi ta një gati. Një, dy... Mja prit qikse. Do me kujdes kjo, së mos të qajtë të... Kush do shlak? Hajde. Hajde shtu unin tani. E lere se u bëm mu të farele. I ka ndi, më filmove ti? Papu, papu! Qa ndodhi? Artur, po të regjistrojmë, idhu. Atë lumët, atë lumët. Qa po bënë? Ja po e mas nëse më ndzep kur të hidhem. Më filmon, në kape qik. Qajra mut këtu brenda. Atyri, aty. Aj më ndzirë. Munda, mbau se do t'jap du. Ti më kësën e di motorin. Po si se ti unë motori, po ti qa vesh qante, na umbe e kulipri na umbe. Pa ndi moda ngrin, nani. Na ti! Me mua do nda e shti, lumat! Ajde këtu ma k***! Ati! Uta! Uta! Yeah! Woohoo! Aha! Yeah! Woo!